Përshëndetje teleshikues të nderuar, përshëndetje për të gjithë ju. Shpresoj se i keni vlu kafet, çajat, çat ju hajat, çat ju pihet. Nuk do të më duhet thonë se ne e kemi një kafe me mamën, thash ju mund edhe gjygymat se çaj ndoshta pihet më shumë, po i kam bet emri. Teleshikues të nderuar, sot është një emision shumë interesant. Kemi bë përzirjen e grupeve, do të ketë një atmosferë krejt ndryshe këtu. Do të startoj me muzikë rock me një band shumë të mirë, ku une para disa ditëve i kam dëgjuar se kanë këndu live dhe jam kënaqem shkri, kom kësye tanat. E veçanta e këti grupit është se... Qka është? Se di e di, vetë se po bëj shaka, mos qeshti e hon aty. Ato bëjnë mix gjitha gjanat. I marrin këngë, ti këndojnë ashtu si ju vjen vetë atyne. Këndoj pe populores, pe rockut, pe anglishtes, gjitha gjuhët. Pra, besoj se va merë mendja se kush janë, ato janë Jehona Band, u po shkoj ka ato, dhe po ullim një herë, si jeni bura, mëra va, e një mirë, si kalioni, e një mirë. Leptirin shumë mirë e paske, si jeni, e një mirë. Si jeni, e një... Majrije! Përshëndetje, dashur. Shumë bukur po dukesh. Faleminderit gjithashtu edhe ty, po ky loçka? Shumë loçk. Ky loç? Ky e di si duket. Si ato arushat Haribo. Si ato sheqerat me të hëngër je. Trokitje për këtë. Faleminderit. Jehona, mirë se erdhat në emisionin tim Një kafe me mamën, është kënaqësi t'ju kem juve. Veçanti ju që keni një repertuar shumë të bukur, jeni gjithë muzicientja të mirë. Me të dhe se sot e jam pak si dallash, të shikoj po s'ka lidhje. Ndodhin edhe këto gjana. Jehona, bëjmë një prezentimin e grupit tënd. Po pa tjetër, përshëndetje, mirë se ju gjeta televizionin isteni, mirë se gjeta Bigi. Atere, formacioni jonë është një katërshe, Kimci ka qenë harmonik, ta është ka kalu bas piano, bas harmonik, në varet, Besniku me bateri, Loçka me klarinet, Kadëri. Loçka me klarinet. Edhe une me gitare dhe me... Me këndim. Po, dyja, vishti ma din halin. Po, vetëm dy, une zdi. Zotit, lashnosh hem gitar, hem me knu, zdi ku koncentrohesh para, kështë që me bo une dhe gitare, se me marë gitarën ma që ka kërje. Jona, që sa vite bashkëpunoni apo funksiononi? Dikon 2 vite, gjys apo 3 u bënën. Edhe jo se i kemi numru, po na ka shku qatë shpejt, qatë mirë, kemi pasë mbramjet mira. Dhe është ta maksimum jënë 2 vite që performojmë 12 muaj. 12 muaj. Po Besniku që e këtë jaldaje? Mu ka boj një ofë shumë kone fundit. A Besniku? Punë kolegin. Kolegin, ja? Anë shpi që eni? Anë shpi, më ndryshë. A ti veç ndrën. Unë edhe Besniku jemi të martum, jemi që 22 vite në lidhje. Motër e martum edhe në grup me këtë sytë me të qita? Para me nota, shë, a? A tu ka gërdit, rekom drejt. Jo mësu. A jem mësu? Edhe kjo mësu. Valle, unë isha gërdit. E po. Para me ndonë shpi me këtë, në punë me këtë, këtë me baju. Ajde. Unë kom drejt më gërdit, se veç ajo. Ti më gërdit, që ka du se këtë më gërdit. Halë jo të më gërdit. Jehona, kam digju që je shumë kundore. Ame. Veçan ti, bërë logun ke shumë qef, të hevish. Pas qef për para. Ta shki, ha? E shumë se këtë fjallë të mija. Ta shumë, ta shumë lënë këtina. Ishte për para, ishim kojshime Besnikun në Prishtinë, në Breg të Djelit, edhe arsuetim jem për medalje ish mam, abon medalje me derdë bërë logun, edhe më thak, shumë i bo kohën e fundit aktive për me derë bërlogën. Kjo ishte ajo e bërlogët. E bërlogët. A, më thuni ju, vend takimin e kishit të kantat e bërlogët? Jo, ka qenë ambulanta e shtetit, që e din krejt në Breg Djelit është një ambulant shumë e bukur, të shkall të ambulantës, ku jonë ku nërzu qifte, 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 mirë parësia për medali ishte për me derë bërlogën. Bërlogën. Me në bigi se kom punu në atje, një këpë. Komunalet. Një këpë atje. Ishtë kanë qifti ma i veçantë, ma i interesantë, pra mdo takimin të kantat e bërlogën. Të kantat e bërlogën, të tako pas përën herë. Po, nuk është keqë edhe kjo, interesantë, dhe li teksti bukur. Po, më thuni, Jehona, ju keni një histori interesante, dhe me thënë nuk mund t'ju bim fje. A jeni tetovar apo jeni kosovar? A jeni prishtinali? Si do gjithë prishtinali, se nuk ndajmë të gjana se normalisht që jemi gjithë një, po më thuj pakë se thelbin ku e ke?
kum lindë në Shkup. Pa, dule dhe në Shkup, unë kishe përdo. Dule dhe në Shkupi. Kjo, ma shumë. Hala, kum lindë në Shkup, mamin prej Prishtinas, babin prej Tetovës, prej një fshatit të Tetovës, fshati në Rasht, nëse kinin të gju. Në Rashti! Për shëmës në Rashti! Ju posë shumë, se kom shumë dasma në Rashte, dë brashte, e gjepqishte, në borroje, rofshin, rofshin katundet, katundet tona janë katundet matë mira, një putje për gjithë katundet të tovës. Kimcin e kemi kombinim strug të tovë, katër e kemi Kosovë, Shkup të tovë, të tovë, strugan, për nga më bëgatëm edhe Tiranë. Une njëjtë si e onë. Edhe ti njëjtë nonën Prishtinës. Nonën Prishtinës. Babën të tolë. Gjepqishtit, fakt. Gjepqisht, po poli vështër. Babë, po qipë. Po qipë. Gjimin i kërleshmi, poli si Kosovë. Gji, dhe me keni i nga Kosovaru, o vla. Po të to varë, që të të marë. Djali fletë shumë mirë, djeli, djali fletë shumë mirë. Dialektin e të tolës. Edhe fmi keni? E kemi një djeme. Johana, edhe fmike po? Po e Zoe i shikon modër. Edhe fmi, një fmike? Është djeli që është 8 vjeçar, edhe e përshëndet mami shumë, sepse mungojmë... Përshëndet edhe teta Bigi! Mungojmë shumë po në fundit me Besnikun, edhe me të vërtet është pak e fështirë për neve, sepse familia jam dhe Besniku tjeton në Prishtinë, kure ki gjushin ose gjushin për fëmijën. Nuk i keni këtu. Kretë janë Prishtina, i përshëndesim këtë Prishtinën, një reklam vogël për Prishtinën. Ne dhe t'i përshëndesim, po unë, se jeni këtu, du që me një herë në ifëmi pak atmosferë këtu, në këndoni një gangë të bukur, e një të gacëm? Gati, let's go! Peter Heqim Karike dhe Johana Bend, bashkë me ju! Thank you.
se preva dobro, Jurđica, Jurđica. Mora pikom da presmovan, Jurđica, Jurđica. Se pundri se preva dobro, Jurđica, Jurđica. Jurđica, Jurđica. Novi se mrtunđica. Lumë goja, Jehona, ju lumë shim durë të dhe juve, Djemosha. Jehona, prindët e i ke në Kosovë edhe ti edhe Besniku. Po, ju rini në Tetov në qytet, apo jeni në Nerashta apo Gjepqin? Jo, jetojmë në qytet në blok 82, me një lagjë shumë të mirë. Aty kemi privatsin tonë, sinqeresht. Po, kom privatsi edhe... Po, shvarun? Djeli është në shkollë, ma angazhime, ka dhe kujdestar. Pa. Për rastet caktume që i të 8 vjeti ka djeli, për ndryshe dhe ajo është një pianist edhe një këngtari vogël, ishala zvazhdojnë mane se smetët në shpetën a kërkush. Samire, mere dhe djalin, bëni dhe një 2.000 tjerë edhe këto 2 qatë dhynë. Edhe këto hajtë të shkria. Ka i prejta është ta, muj me ardë mami më bend me juve, thashe dhe pak, edhe pak. E pse jo, mere dhe djalin edhe keqë pare të shpi i vinë. A i për pare këti surat? I për se kë frymën e ka krejt pare. Kader. Zemrën të angësha. Kaderi, i tha se tërpënohet ma shumë të edhe shtash më këtusi me të regun këtë mabet. Une qendrën e vëmendje se kam të Kaderi. Kader. Po. Kina i fejman? I fejum, jam. I fejum, jam. Po. I fejum, jo që sa ko i fejum? Po, që di muaj. Që di muaj. Po. Për hajrë, isha lë kërë shëgosh. A i këtë rathat dhe një hajrë? Mave. Që sa je bashkë me të jume? Një vit e gjithë. Një vit e gjithë. E cikallë zotash? Po, një vit e gjithë. Po, a për të rathi? Mave. Po të qita e këta. E, kërkush nuk ka këta. Une kam ermanë të po. Ma beti këta më beti. Ko të jetër për. Ha? E këtë rathu një me këtë. Moni. Këtë da qita e këtë. Jo, ora, ti e bashkësh me në përmbrami me Katerin. Bo, levrit? Interesant e rrej, është shumë, para se me fillu mbramja, e ka kontrolën në telefonë dhe si të kryet mbramja, jep një raport tash. Po, aja jep prindit, aja jep prindit, nuk e di kujt. Apo ja jep dikujt në ajë dashnore tjetër ekstra që e ka kështu. Ky i në stop në përmbramje, njofton vazat reja, si dhjet, unë e me qenë me ndohën. Adhe shka është ma interesant, bje, e bojmë një lojë skenike kur jemi me bendin, e ke pa dhe vetë atë natë, unë e kom inspirim, e kom desert të mbramjes, Kaderin. Kaderin. Përveç se është simpatik, edhe është i lezeqë me bo lojë skenike me të. Në thash, Haribo. Haribo. Haribo, zemër, Haribo. Haribo, zemër. O, zemër, po këtë si gjina e pas këni. Jo, ka qështë. Ki lojë ka qira? Mashallah, ki Haribo, ki tjetëri shtapic. A jep një bukti ajo? Mafi. Shqipe, vrejt që e ka pak atë dukatën strugane. Strugane, di kur folën. I kombinim strugë. Ne hatë të varë, diktojnë. Allo. Vëllojmë këtu. Sa gjithi këtë?
21. 21, a, u pishpirik i vogë. 21. A i knaq pej mamit edhe babit? Sho, mama më tirin edhe mu. Sho. Ti pe ju mje? Jo, unë jam single, të e pat para si e shket. Kjo është tuhe e këshame në unë se kom me. E kom grep, pa kom. A, ta ka ngërbit kjo, a? Va, më ka fkom. A, që si dashurum është, a? Samir, Kim, si dhe me thonë, falj, për njëve dyve si e gërdit, ashtu se e të martu. Juve dyve nuk ju shemo, si si... Juve... Dhe me këta kanë lajt, veç mo. Ashtu i bjen ka të tova. A kanë lajt, as kanë lajt. Kryesore, ju dy ma me muzika, me gjana, mo, ju duket si... Nuk ju duket si qifti martu. Po ti e këtë rathu Jehonën, sa e këto. Po, a dim... Këshërë mua. Bigi, vjetë një herë si vjetë marron. Vjetë, dhe më të njerë. A e kënë zonë dhe një herë Jehona, të regon drejtë? Po, po, e kënë zonë. Që ishim qëmë të ma vete? Po, në be, moti është aja. A e moti së qëtë, a? Së kom paralu e dhe paralu. 22 vjetë, që ashtë, kemi pasë breka, kemi pasë ndamje. Edhe unë jo me fatësët se i kemi kalu ato kretë. Edhe ka njerë, është atë bitëm me vetën, kam viki gjitha jo gjelozi, mirë, po arsyja i gjithmonë personi tjetër. Edhe kur dojke si arsyja tim me thonë, ka njerë edhe shaka një cigarë, unë të këmë thonë mësë me dhe cigarën, a morë e vërë se mu nuk vi. Po. Unë e abisha, po pse me lonë cigarën, unë, u kry, thash, edhe shko i gjerë. Dhe me këllë mosë, po. Arsyja tim e kesh cigarën, kur kështë tonë asyjën e dy i kisha kallë, plasë. Unë shko i shka, një pauzë. Një pallë. Da, unë da ishe mama dhe cigaren, unë e vazhdo ishe. Bravo, bravo. Fjale burrit nuk ka. Shabet, po është të të une. Po, pra këti. Po, këshu e, ke zanë dhe njërë që t'ka... Jo, bre, interesanti, edhim pak mashkujt e tetovës din mi bo do punë. Intrigant, jam. Tash, se mës në marrin i nati tjertë. Ja, së në marrin. A, bre, punë jeni t'pashtë, ne mës në zini për kusur, për që shta vini? Shumë shtiro, konë me zonë. Shëshnija e në konë ata kur në... Dosjet e pastre i kanë. Kërrit krimet i vojnë. Dosjet e pastre i kanë. Shtiru konë. Kur them krimet, krimet nda i femrë. Se si i trahtone, si del me tjera, gjënëm. Se në merë vesh. Po e ka pas një të mirë. Ku e konë, si e konë, kërrit i din. E ka pas një të mirë, mësit që u mërshën vesh, ma ne e pranaj. Okej, dhe me kështë e shkume. Kështë e shkume. Po. A i që në i daja kjo parlamentar jam, është, okej, edhe spendon, apet, ma mirë, apet fitojon, se fundi-fundit unë jam ajo që e heki, kështu që e drejta ti, është pjesë e kalume, është e drejta ti dhe tash në qovë se mësarajemi mbrami bashkë, edhe ka... E kemi në kontrol. E kemi pas një mbrami, vishë për të tregoj, ka qenë me aktorët e teatrit, edhe pse disa prej të në ishin shohë që ishin bashkë në shkup, aty njerës të ka plun këta për mu. Unë isha shumë okej, ato veç festojshin vitin e ri, që ajo këmë bramja maj lezeqme për besnikun kërë ju mbledhën krejt një 20-30 aktore edhe ato pëjshin loj me vete. Kamera, besnikut ftyrën që ja. Po, mërë shin harem e këmë pas. Shin harem, që Sultan Sulejmani. Super. Edhe haremin aty, ama kur kartë hyremi. Ja, ja. Kur kartë hyremi, besnik! Ja, ja. Buta jemi, na ma të buta jemi. Djemë t'i kemi ma... A, në hicja me butë. A jo, Bigja? Në hicja me butë. Une, me femne. Êshtu paralajvru, t'i kujtë është t'ja bo me di e kujtë nuk e di. Kujtë, ma halas ka talë për ndoj se edhe zvjenë bërka këtë e di se qa e gjemë. Êshtu e paralajvru. Kështu që mbeta ndër babës, tu t'njërzia për meje. Unë, se boj veç kësho, me si jam edhe una, ashtu veç kat. Po boj, si kurse jam. Pa nuk jam gjeloze fare. A po ma këndoni edhe një kangë? Po, hajde pse jo. Shkaj edhe me një kangë. Tirona, Buca si
Tirona, mo me kuka si Tirona. Veștinat me tuto fle Iarnana, iarnane, iarnana tu kilçone Iarnana, iarnane, iarnana tu kilçone Gigile, mui gigile, gigile, puși se. Am septa, mui cam septa. Am septa, mui cam septa. Oh, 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 le, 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 le. Le tu peste părembe. Oh, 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 le, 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 le. Veșchinat, me tu te ple. Iar nana, iar nane, iar nana tu checiu me. Iar nana. Ju lum goja, ju lum shindurt. Mo nuk ju thom, se keni kemë gnuar edhe dy herë, edhe tre, u myt aty dhe ju lum goja, ju lum shindurt. Kënoni çati se keni ardhur për me këtu. Jona, ti ke pat merret bendin tënd si rock grupën tënde gjithë femra. Po, vajz kur isha. Po, vajz, shtash e bë grua. Shem bon an. Na. Lama mirë se grua. Po, ishe 14 vjeçare, 13, 14, kur e themelova rock bandin e parë shqiptarisht, ja? Më përmend disa intervista, pibi pak ma shkort. Grupi ka pas zemlin Terror, themelu se kum qenë on, kemi qenë 5 vajza. Terror? Po, edhe sa pebra kemi qenë? 5. 5 vajza. Këngtarja, unë isha solo gitar, bubnjarja që i ka ndihmu Besniku me bubnje shumë, ritëm gitar, bas gitar, solo gitar. Kemi mbajt koncerte 5 vite, anë mbanë Kosovës, deri te akordet e Kosovës të fundit që ishim prej Tomor Berishës, ishim detyru me i ndërprej për shkak të politikës. Po, mirë, po, po ato funksionojnë akoma si grup? Jo, kemi mendu njerë që të bohemi bashkë, janë 2 apo 3 vite ma të mdhaja se unë, janë shumë mirë në rolet që i bohen janë jashtë, njëna është në Amerikë, tjetra është në Londër,
Edhe këto ishin arsyet e studimeve kur deshët ndajemi. Po, unë mendoj që ajo që unë sot jam në skenë është falë bendit që e kum pas. Edhe mos të haroj të afeksoj që koncertin e parë që e kum bajt ka qenë pikrisht e banesa e prindve të mi që e kisha përkrajen pikrisht aty ku rrita, edhe ata më përkrahen që të mbajm, ishin edhe bende tjera, Troja, Zgjë Sigur Dielli, mbajtëm me vllaun 48 orë një open party. Ato bende ishin atëherë dhe ajo ka qenë koncerti jonë i parë ku e kemi bën banesë me krejt rockerat, ka qenë edhe Besniku. Në banese keni po koncertin e po? Po, në banese, dhe majnë mend nesër mund të ka qenë... Jo më të ndigjo asë, jo më aty... Po, ka qenë, po i hekëm... Ka koncertin e parë në banese, është qatë të thonë në banese. Sepse i hekëm me vlaunë edhe me krejtë shështin, me mobilje, me tepia, edhe lamë të amon pastër, e bonë në vetëm një shantë për pije, mirë po, se besoj që i sëtë mujnë me u bojë, jo pëse është pjesa ku unë, ku ju më rritë, po me të vërtet jemi organizu pak ma mira përfitimet materialet kanë qenë. Më shumë jemi knaqë atëherë, Johana, se... Po shumë jemi knaqë, bre Bigi, shumë. Shtë s'më dinë më knaqë, më kanë atë telefonat, Facebookat, Instagramat, hajtë, hymë telefone, kretë me telefon të nejtë, s'ka, s'është a i lezet, s'është a i qefi ma parëshëm. Po ndë një projekt, diçka... Punë kështë po flasin këta pak... Ha, ka dërë? Këto të tre motër i ke marë për hije. Këto të tre, si mduket lideri jeti. Bigi, ishte një kangë që unë e pëlqej shumë, është pikrisht e pologut Dada do të shes, ku e kemi përpunu etno smooth jazz e kemi bu, së është aqë ka një lidhje emocionale me mu, me rajt tona dhe mendoj që ja ka vlejë kërë kemi përpunu. Nuk është ende në album, mirë po do tjetë në album, se du të afeksoj që do tjetë e albumit te. Bravo! A mërë të veshju këngëtar, mos ma merë një data do të ashe se veshë e kemi marë. Mos e trego, mos e trego se dhe ta marin, mos e trego. Ta ishë jemi tu e punë këngën e re. Dhe më të njëni në pregatitje të albumit, ashtu? Jemi në pregatitje, mirë, po arsyja pse nuk e bom klipin e Dada do të shes, ishte se bisedume dhe me Djen dhe na u afru një kompozitor shumë i mirë, që unë sot jo me fatë që bashkëpunoj me të, është pikrisht prej Shkupit, dhe ta shemi të e punu një kangë të re, që do të ketë identitetin e bendit tonë. Do të thotë atë stil që i kemi të si cilja kangë, ka me qenë edhe kanga që do të bojmë me klip dhe kuptohet se jenit mirë se ardhën në promovimin e kangës dhe të klipit. Pa tjetër. Të falimderit shumë, Johana, më regjia më bënë me dje se jemi afru në minutajën e dur, kështu që unë nuk do t'ju lodhi shumë flitni, unë kisha pas në dëshirë që pikrish që folem për kangën Data do t'a shes, ku t'aqen, në këndosh këtu. Ju falimderit të mbyllim këtë pjesën e parë edhe me dy këngë tjera. Unë ju falimderit shumë që ishit pjesë e emisionit Një Kafe me Mamën, kështu që gjithmonë kur dhe të keni risi apo gjeja të reja, dhere në keni hapur këto. Falimderit edhe ty, Bigi. Falimderit për ftesën në radhë të parë, edhe njerë për thonë për duke shumë bukur në stinën e pranverës, veqë pas ke pru pranverën. Falimderit vetëm veqë e i me më vonë dhe jetë më interesantë dhe më e bukur, për shkak që sot dhe të ndrohem dhe për bëj me di se nështë ta kur nuk më kam pa në gjendje dhe të më shifni pak më vonë. Kao, bone e kureshtarë dhe mutë është me vonë. Rik tu e eshe. Stay tuned with Biggie. Kishin shtu diqka për fundë? Jo, vetëm du t'i falenderoj sinqeresht publikin që e kemi të jash zakonshëm dhe vinë në përcjellin ku do që t'jenë. Me të vërtet, une ju thomë një falenderit shumë. Edhe për krajnë e familjarve që nuk e lojnë ku do që t'kemi mbramje, i gjenë mjetët, mënyrën për më ardhë. Falenderit televizionin ishte ne. Falenderit. Pra të lëshikus të ndërrum, kjo ishte Johana Bend, unë do t'ju la me Johana Bend që të ndigjoni edhe dy këngë tjera për ta mbyllë pjesën e parë të emisionit. Unë këtu do të shprej dëshirë që të falemendroj Arment Ramadanin, i cili kujdese çdoja për pamjen time, pashtu edhe shtëpinë e modës Hera. Dëgjim të këndshëm dhe shikim të këndshëm me Johana Bend. No.
qëmë vija Nga dhe do të shës Sku ta qëmë vija Musri në gurbe modja Roma, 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 ve, sot të të nesë rratje, dashuri.
qëri jetën e kërë Roma, Roma, Roma le Roma, Roma, Roma le Qotë këtu me sërra tje Arra ti, fatin e kërë O Roma, Roma, Roma le Da qëri jetën e kërë O Roma, Roma, Roma le Për vërtetën ti se gjen Më pëlqen se më gënjen Ta zbardhim natën, ta skuqim ditën Ta djegim son të romale Roma, Roma, romale Sot këtu me sërretje Ta shuri jetën e ke Roma, Roma, romale Roma, Roma, romale Sot këtu me sërretje Arrati,